Rusia godit Ukrainën me një tjetër val raketash një ditë pasi u regjistruan sulmet më intensive ajrore që prej nisjes së luftës. Autoritetet lokale ukrainase raportuan se të paktën 4 vet humbën jetën në këto sulme dhe disa të tjerë vazhdojnë të jenë në rënoja, teksa ekipet të shpëtimit po kërkojnë për të gjetur të mbijetuar në një ndërtesë banimi në qytetin Kryvyi Rih. Alarmet ajrore u lëshuan në orët e para të së martës, teksa vëzhguesit ukrainas thanë se kishin vërejtur nisjen e raketave hipersonike. Gjithashtu, u raportua edhe për sulme masive me dronë nga ana e Rusisë. Forcat ajrore të Ukrainës njoftuan se i gjithë shteti është në rrezik nga një sulm me armë balistike. Në një deklaratë lëshuar nga Ministria Ruse e Mbrojtjes, njoftohet se gjatë sulmit u përdoren armë precize me bazë në tokë dhe në det për të goditur stacionet e energjisë elektrike dhe infrastrukturën tjetër në Ukrainë, përfshirë rajonet e Kievit, Lvivit, Harkivit dhe Odesas. Të paktën 6 vet humbën jetën mes të dielës dhe të hënës, dhe dhjetra të tjerë u plagosën si pasojë e shënjestrimit të shumë rajoneve ukrainase me dronë dhe raketa. Sulmet në infrastrukturën e energjisë kanë lënë shumë qytete në terrë, si dhe janë prekur dhe furnizimet me ujë. Presidenti amerikan Joe Biden i ka përshkruar sulmet si të egra duke theksuar se Washingtoni do të vazhdojë të mbështesë sistemin elektrik të Ukrainës. Sulmet e fundit shihen si përpjekje e Moskës për të rikthyer kontrollin në konflikt, pasi Ukraina e ka shtrirë kontrollin në rajonin rus të Kurskut.